الثالث من أركان الإسلام إيتاء الزكاة. لماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم إيتاء الزكاة ولم يقل الزكاة؟ Shtylla e tretë prej shtyllave të islamit është dhënja e zakatit. Përse është shprehur Muhamedi sa në këtë formë, jepja zakatit, nuk ka thënë thjesht zakatit. Na, hatta tu'khadh az-zaka min amwal muayyana. Dhënja e zakatit është ka ardhur kjo shprehje në mënyrë që të aludon që zakati mirret vetëm prej pasurive të caktuara. Fi zaman muayyan fi waqt muayyan. Në ipet prej pasurie saktuara, në kohë të saktuara. Be mëkdar muajen. Me sasit të saktuara. Ela taifë muajen, asnaf e themanje. Tek një kategori e saktuar, që janë tët kategori që përmenë në libën Allah. Wali hadhe kal, i ta e zeka, walem jakul e zeka. Për ata syrë ka thënë dhënja zekate, nuk ka thënë vetëm thjeshtë shtyrë dhe islam të është dhënja zekate. O zeka, al-wajiba të nëkasim ila qismej. Zakati obliguar ndahet në dy kategori. Zakat mal, zakat i pasurisë, wa zakat badan. Zakat al-badan hiya zakat al-fitr. Dhe zakat i trupit, kurse zakati i trupit është ai zakati i fitrit që jepet pas muajit Ramazan. Zakat al-mal, al-dhahab wal-fidda wal-umlat al-waraqiyya mithla al-euro wal-riyal wal-dollar. Naam. Zakati pasuris është zakati i arit, argjentit dhe i manilave të letrës që është euro dhe manilat të ngjashme. Wa zakat al-ibl wal-ghanam wal-baqar idha kanat tadhhab tar'a la yashtari laha 'alaf. Kategoria tjetër e zakatit pasuris është të jepet me zakati i baktive, si që është i lobëve, i deleve, gjëra tjera, po që i lënë të kullotin në për livale. Wa zakat al-kharij min al-ardh ma yakhruj min al-hubub wath-thimar. Dhe lloji tjetër është që të jepet zakati për drithrat që i nxjerr Allahu azhjel prej tokës. Wa zakat 'urud at-tijara ma u'adda lil-bay' wash-shira mithl ladai supermarket ladai mahall bay' al-akhshab bay' al-mawad al-ghidha'iyya mawad al-bina. Dhe lloji katër zakatit është zakati i mallrave tregtisë, siç është rasti me atë që ka supermarket apo ka mallra që i paraqet në që të bëj me to shitje apo gjëra të ngjashme që i para që bën tregtime to, pra edhe për këtë kategori duhet të jepet zakat. Naam, wa indana kadhalik nafila sadaqa lillah subhanahu wa ta'ala ghayr hadhihi alwajiba wallahu a'lam. Përveç zakatit që është i obliguar ka edhe lëmosh vullnetare që mund ta jap njeriu në çfarë do lloj kohë. Nuk e ka të obliguar, mirë po është vullnetare dhe është prej vepra më të mira. Allahu e din më së miri.